Policia e Vlorës ju ka ardhur në ndihmë dy pushuesve këtë të premte. Një 19 vjeçar i cili ra nga një lartësi shkëmbi në vendin e njohur si Shpella e Piratëve, u shpëtua nga shërbimet e stacionit të policisë kufitare të Dhërmiut. Uniformat blu pas marrjes së njoftimit, të pajisur me 2 mjete lundruese dhe të asistuara nga shërbime mjekësore, ofruan ndihmë për të riun, ai u nxor nga një terren i vështirë mbi shkëmbin dhe mbi gur. Në njoftim zyrtar për mediat, policia thotë se i riu transportua në spital dhe ndodhet në gjendje të mirë shëndetësore. Po këtë të premte nga efektivet e Vlorës u shpëtua një turiste italiane, e cila kishte mbetur 3 ditë bllokuar në një shpellë në Karaburun. Mësohet se ajo po eksploronte zonën në jug të vendit, teksa e kishte përfunduar ujë dhe ushqimi që kishte marrë me vete. Shërbimet e stacionit të policisë Orikumit u vënë në lëvizje nga një tjetër shtetas italian, i cili denoncoi humbjen e kontakteve me turisten. Operacioni për shpëtimin e kësaj të fundit ka zgjatur afro 12 orë. Efektivët e policisë, të ndihmuar nga specialistë të zonave të mbrojtura dhe pjesëtarë të guidave turistike, kanë bërë të mundur gjetjen e shtetasës italiane në afërsi të vendit të quajtur Qafa e Petrunës. Ajo mori ndihmën e paramjekësore dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën.